Më e vjetra ndërto daton në shekullin e 9 para lindjes së Krishtit, por përfshihen edhe ato të periudhës së qytetërimit etrusk, Magna Gracis dhe Perandorisë së Romës. Italia tha se ka rikthyer 266 artefakte antike në vlerë prej 10 milion euro nga Shtetet e Bashkuara, ku ishin dërguar për të shitur nga një rrjet ndërkombëtar i kontrabandës me artefakte. Përmes një deklarate të një njësiti të specializuar të policisë italiane, u tha se rikthimi artefakteve u bë fal bashkëpunimit të autoriteteve gjyqësore mes Italisë dhe SBA-s. Në fotografitë e postuara nga Ministria e Kulturës së Italisë të artefakteve, u shfaqen edhe disa enë të pikturuara, koka e një statuje dhe disa monedha. Këto artefakte më herët gjatë kësaj jave ishin ekspozuar gjatë një ceremonie të mbajtur në New York. Në deklaratë u tha se 145 pjesë artefaktesh janë marrë si pjesë të procedurave të bankrotimit kundër një tregtari të sendeve antike. Në deklaratë po ashtu theksua se 65 artefakte të tjera janë marrë nga koleksioni i muzeut Menil që gjendet në qytetin amerikan të Houstonit.